Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, do të jemi bashkë në Special Report këtu në ABC News. Gjatë një takimi në Paris me kreun e shtetit francez, kryeministri Rama mori nga Macron mbështetjen e tij për vendin tonë në rrugën e integrimit evropian. Kryeministri shqiptar falenderoi presidentin francez për ndihmën që i ka dhënë jo vetëm Shqipërisë, por gjithë rajonit tonë. Gjatë kësaj vizite të rëndësishme, dy liderët nënshkruan disa marrëveshje. Për herë të parë, një lider shqiptar u prit në Paris me një ceremonial shtetëror në kompleksin muzeal Les Invalides. Kryeministri Rama dhe bashkëshortja e tij nderuan sipas protokollit ushtarak në prezencë të 3 togave të rreshtuara të gardës. Më pas, shefi i qeverisë shqiptare u prit në pallatin presidencial Elize nga Emmanuel Macron. Dy liderët patën një deklaratë përshtyp. Presidenti francez përgëzoi Ramën për leadershipin e tij në reformimin e Shqipërisë. Ju e dini se mund të keni besim tek vendosmëria ime për të intensifikuar më shumë marrëdhëniet. Dua të përsëris angazhimin e Francës në favor të angazhimit evropian të Shqipërisë edhe më gjerë, të lëvizjes që kemi për Ballkani Perëndimor, të bashkojmë Europën, premtim paqeje për të gjithë Europën. Negociatat ecin sa më shpejt. Ne jemi të impresionuar nga reformat e kryera në drejtimin tuaj. E admiroj rrugën që ka bërë vendi juaj për miqësinë, për ndjenjat shumë të thella europiane. Zëri juaj po ashtu është i çmuar në normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe Serbinë. Kreu i qeverisë shqiptare falenderoi presidentin Macron për ndihmën që i ka dhënë jo vetëm vendit ton, por gjithë rajonit. Dua të falenderoj veçanërisht për vizionin, vendosshmërinë me të cilën e ke nxitur e ke shtyrë këtë val të re të afrimit ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, duke vënë në tryezë nevojën për të shoqëruar këtë proces integrimi me një proces për afrimi për te rrugëve burokratike të çdo vendi. Nga ana tjetër dua të falenderoj edhe për vizitën në Shqipëri, sepse për te vizitës, kuptimi i sensit historik të vizitës ka pasur një vijim. Një vijim që na ka prekur dhe na ka habitur shumë, sepse janë gjëra që po ndodhin. Ka projekte, ka gjëra që po marrin formë, është ekselenca franceze që po mbërrin në Shqipëri dhe tani kemi një horizont të ri të punës së përbashkët ku ka nisur investime të mëdha për njohjen dhe investimin francez për dy parqet fotovoltaike të rajonit. Dy shtetet nënshkruan disa marrëveshje, kryesisht në fushën e mjedisit, agjendës së gjelbër dhe fushave të tjera prioritare. Herët në mëngjes, Rama u takua me Unionin e Sipërmarrësve francez, të cilve u prezantoi potencialin ekonomik të Shqipërisë. Delegacioni shqiptar synon të thith investitor francez në vendin tonë dhe kjo vizitë është e fokusuar pikërisht tek rritja e shkëmbimit ekonomik. Qeveria do të ulë tatimin mbi pagat për të punësuarit me mosh deri në 29 vjeç dhe për ata që kanë në kujdestari fëmijë deri në moshën 18 vjeç. Edhe pse nuk dha detaje konkrete, ministri i Financave Ervin Mete tha se po diskutojnë të tjera lehtësi mbi tatimin e pagës, me rritjen e pagave këtë verë ndërkohë, arsimi do të marrë mbështetjen më të madhe. Pas nismës për ulje të tatimit mbi pagat e larta, qeveria njoftoi të tjera lehtësi të tatimit mbi pagat, duke folur në një aktivitet në kuadër të javës së paras. Ministri i Financave Ervin Mete tha se tashmë po detajohet një ulje e tatimit për të rinj që punojnë deri në moshën 29 vjeç. Nëse një ri deri në moshën 29 vjeç do të punësohet, ne do t'i lejojmë që të ketë zbritje nga detyrimi tatimor vetëm për shkak të moshës, në mënyrë që të nxisim punësimin e tyre. Po ashtu, në vëmendje janë edhe të punësuarit që kanë nën kujdestari dy fëmijë që ende se kanë mbushur moshën 18 vjeç. Ju siç do të lejojmë zbritjet posaçme nga detyrimi tatimor për fëmijët në kujdestari nën moshën 18 vjeç, sepse sigurisht dikush që merr të ardhurat dhe ka një apo dy fëmijë në ngarkim
nuk është në të njëjtat pozita me dikë që i merr ato të ardhurat dhe nuk ka fëmijë ngarkim. Ajo që po them është që ne sigurisht kemi vëmendje të posaçme tek të rinjt dhe tek fëmijët, sepse siç e thash, edhe për shkak të zhvillimeve demografike është domosdoshme që të kemi këtë vëmendje. Me rritjen e pagave që do të detajohet në qershor, arsimi do të marrë mbështetjen më të madhe nga të gjithë sektorët e tjerë. Me afro 110 milion euro që shkojnë vetëm për pagat në sistem arsimor. Rritja kumulative vetëm në 2 vitet e fundit shkon nga 35 deri në afro 60% për mësuesit. Sigurisht që kjo pasaj përkthehet në një, besojmë, edukim më cilësor. Katër persona u vunë në pranga gjatë një operacioni për goditjen e trafikut të emigrantëve të paligjshëm në disa qytete të vendit tonë. Mes tyre katër ishin efektiv policie që dyshohet se janë të përfshirë në këtë aktivitet paligjshëm. Aktiviteti i grupit kriminal u zbardh pas një viti hetimesh. Ata trafikonin shtetas në vendet e treta që hynin ilegalisht në Shqipëri drejt vendeve të tjera evropiane. Pas një hetimi një vjeçar është goditur një grup kriminal që operonte në trafikun e klandestinve, duke vënë në pranga 24 persona mes të cilve dhe punonjës të policisë së shtetit. Si pas drejtorit të përgjithshëm të policisë, Muhamet Rumbullaku, grupit kriminal janë sekuestruar rreth 1 milion euro, 13 automjete, si dhe armë të ndryshme. Aktiviteti kriminal e një grupit strukturuar, i cili ishte përfshirë në mënyrë aktive në trafikimin e personave të rritur dhe dhënë ndihmë për kalim paligjshëm kufirit, ose si që zakonisht e quajmë kontrabandimi i qenieve njerëzore. Janë gjetur dhe sekuestruar 13 automjete të marrëve ndryshme, 50 telefona, 3 pistoleta, 1 çifte, 50 fishek, 4 laptop, 5 kompjutra, 520.000 lekë të reja, 400.000 euro, 700.000 dollar amerikan, 4.000 pound, 2 doza kokainë dhe 2 doza kanabisi si dhe dhjetra dokumenteve të sekuestruar. Hetimet janë drejtuar nga Prokuria Posaçme dhe Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, ndërsa janë lëshuar 26 masa sigurie, mes të cilve edhe për 4 punonjës policie, ndërsa 2 persona janë shpallur në kërkim. Zbuloi aktiviteteve të paktën 5 subjekteve tregtarë, që ushtronin aktivitet në fusha të ndryshme të biznesit, të cilët siguronin kontrata pune fiktive për shtetas, kryesisht nga Bangladeshi, vijonin me ndjekje në aplikimeve për vizë deri në pritjen e tyre në aeroportin e Rinës. E gjithë kjo përkundrejt pagesës individuale prej 5.000 euro. Ku identifikuan 26 shtetës përfshirë me role të ndryshme në këtë aktivitet, ku fatkeqësisht janë përfshirë dhe punojnë policie. Hetimet janë shtrirë në disa qytete të vendit, ndërsa janë angazhuar 380 efektiv të policisë, por edhe punonjës të forcave operacionale. Për këtë do të flas tani me ekspertin e kriminalistikës dhe të sigurisë, Ervin Karamuçon. Mirëmbrëma, Karamuçon. Mirëmbrëma. Në fakt, një rjet, nëse mund të quajmë, jam i sakt apo jo, i cili ka marrë deri diku plus apo minus një vit hetime, veprime hetimore nga ekspertët, apo jo. Kemi të bëjmë me një fenomen, çfarë ngjarje është kjo që pamë sot? Është një fenomen i cili ka shumë vite, që ka anatemuar policinë kufitare në veçanti, bëhet fjalë për shumë skema të mirë organizuara midis grupeve kriminale dhe funksionarëve të caktuar të policisë së shtetit që mbulojnë në kufirin,
Ne kemi parë disa operacione ku janë kapur edhe emigrantë të paligjshëm, madje në një rast kemi pasur shkëmbim zjarri, mos gaboj, në veri të vendit afër Kuksit, midis këtyre grupeve dhe policisë së shtetit. Kemi parë dhe një aksident së fundi afër Këlqyrës, ku humbën jetën 7 emigrantë dhe shoferi, dhe asgjë nuk ndodh në mënyrë të organizuar, pa pasur bekimin e strukturave të korruptuara të policisë shtetit. Është e pamundur. Dhe si duket, ishte një operacion që në mënyrë proaktive po ndiqej edhe nga SPAK-u, kishte filluar veprimet edhe agjencia e mbikëqyrjes policore në mënyrë paralele, por 6 muajt e fundit ishte vënë edhe në radarët e medjave. Pra edhe mediat vetë kishin filluar të interesoheshin, sepse organizimi kishte rënë shumë në sy, përfshiheshin shumë disa kompani dhe disa funksionar të policisë kufitare. Nuk jam në dieni për inspektorët e kësaj policie kufitare që sot janë brapa hekurave, çfarë roli kanë pasur. Kanë pasur rol ekzekutiv të çfarë natyre, sepse urdhat e tyre nuk është se zbatohen nga e prorët e tyre, po ana sjelltas. Kjo duhet parë, gjithsesi ata prezumohet pafajshëm për momentin, derisa të provohet akuza, por arrestimet do të vazhdojnë. Arrestimet do të vazhdojnë në nivele më të larta, sepse kjo nuk mbetet, pra nuk është një organizim që mbetet në këto nivele, por duhet ketë bekimin edhe të një niveli pak më të lartë pro. Di dhe jam në dieni që për policinë e shtetit, por sidomos për policinë kufitare, në nivele të larta ka ende hetime nga ana e strukturës posaçme SPAK. Më sa po përshkruani, kemi të bëjmë me një industri kriminale të refugjatëve, pra nëse flasim gjithnjë për industri kriminale të armëve apo të lëndëve narkotike, është dhe ky profil tjetër, nëse mund ta quajmë kështu? Shikoni, trafikimi i qenieve për masat njëzore, për masat e ti, Karamuço, sa janë dhe në raport me këtë organet tona, sidomos policia, në çfarë pozicioni është dhe duhet jetë? Tashmë ka filluar sezoni i trafikimit të qenieve njerëzore në mënyrë tranzite, siç kemi diskutuar dhe së bashku, nga jugu i vendit në drejtim të veriut për të shpërndarë në Evropë. Dhe sigurisht këto linja të trafikimit që ne i vëmë re së fundi, që ishin të organizuar në përmjet grupeve të caktuara nga Shkodra, por që koordinoheshin me ato në përmet dhe pse jo edhe në Greqi dhe në Turqi, u arestuan, u bëhe mundur që edhe aksidenti, edhe arestimi kavajës të ndërthureshin, të koordinoheshin dhe të najapin një ekspoze. Po a ka mbaruar ky trafik? Jo, vazhdon të jetë ende në akset rrugore, me gjithse ka kontrole nga ana e policisë, janë hartuar së fundi dhe një plan masash, ende ka personat të tillë, ende ka strukturat të korruptuara që mbyllin syt krashi makinave dhe furgonve që po futin në mënyrë të rëndom në kufirin ton toksor emigrant të paligjshëm, të cilët duhet thënë, kanë disa prej tyre kanë rrezikshmëri të lartë, se mund të hynë edhe me droga sintetike, siç kemi parë kapur në Korç para disa kohësh, mund të hynë dhe me armë, siç kanë qelluar ndaj policisë në zonën kufitare të Kuksit. Pra ka një rrezikshmëri të lartë dhe duhet vlerësuar dhe kjo. Të pyeta pak më herët, me forcat tona të zbatimit ligjit, pra policia, sa e vështirë është lufta ndaj këtij trafiku në raport me ngjarje të tjera? Pra flasim gjithnjë për ngjarje vrasje të tipit mafioz, kanë specifikën dhe nivelin e tyre të vështirësisë për të zbardhur, për të shkuar tek autorët, për të hetuar. Këto çfarë tipi ose lloj ngjarjesh janë? To janë tipologji ngjarje që nuk kërkojnë postobloqe, po kërkojnë një rjet inteligent, kërkojnë infiltrim që të kuptosh linjat e trafikimit, organizatorët dhe mos merresh vetëm me shoferët të cilët bëjnë transportin fundor të emigrantëve. Ka një vështirësi të madhe, por që qëndron edhe në rritjen e koordinimit me policitë kufitare të vendeve fqinje, po ashtu dhe me Frontexin. Ne kemi pasur raste ku vetë funksionarët e policisë vendore të lidhur me kufirin, i kanë transportuar vetë këta emigrant dhe pastaj ka janë arrestuar. Që që ka një vështirësi të madhe, por që vjen nga brënda rallëve të bluve, të cilet shumë letë edhe mund të korruptohen në këto raste. Mirë, flasim edhe për diçka tjetër, duat të të pyës, ka të bëjë sërish me sigurin, ruajtjen e rendit. Ne kemi patur mundësin të diskutojmë dhe herë të tjera bashkë në lidhje me atë që po le të themi merret si përpjekje për të rritur sigurinë në zonat
e shkollave, plani i sigurisë për shkollat, nga ministri Brendshëm ditët e fundit kemi parë deklarata dhe dalje publike ku të paktën ka artikuluar dy tentativat të cilat do të vinë si masa për të ushtuar brenda këtij plani. Bëhet fjalë për një rrjet 200 kilometra i shkollave në territorin e Republikës Shqipërisë që do të survejohet me kamera dhe gjithashtu do të bëhen përpjekje për të ndërhyrë dhe në kodin rrugor, pra për të ulur rrezikun e aksidenteve në këto zona dhe bëhet fjalë për një shembull hipotetik në parakalimet e gabuara për mjetet e transportit fëmijëve do të ketë gjoba dhe masa penalitete edhe më të rënda. Këto përpjekje në raport me kohën vijnë vonë, duke qenë se viti arsimor është drejt fundit, po ndërkohë dhe sa të nevojshme janë. E para, ministri ka zgjeruar rrethin e masave, ka bërë shumë mirë për mua, ka zgjeruar rrethin e masave që do të merren për vitin e ri shkollor. Sepse ky vit tashmë siç e përmendët ju është në fund. Tu hynë edhe siguria ushqimore, ato patatinat e skaduara që ju jepen të gardhi i shkollave fëmijëve, e shumë produkte të tjera kancerogjene, duhet përmendur, që janë të listuara nga ana e organizatës botërore të shëndetësisë si mjaft të dëmshme, sidomos për fëmijët, ka bërë shumë mirë me këtë. Ato kamerat që do të vendosen, sigurisht ne kemi kamera brenda shkollës, por kamera në pozicionime të caktuara, të cilat kontrollojnë trafikun, dhe vëzhgojnë rrezikun e lartë të akseve rrugore ku kalojnë fëmijët të shkollave, se jo, edhe këto do të vendosen. Nuk bëhet fjalë vetëm për këto lloj kamerash, bëhet fjalë edhe për një sistem kamerash rrugor, radarësh rrugor, që janë të vendosura në mënyrë permanente, janë statike, mund të jenë të lëvizshme, që do të na heqin postobloqet nga të gjitha akset nacionale, por do kenë një problematik. Së fundi ka një dukuri që po vihet re për ditë më shumë në disa me radarët po thua. Urdhoni? Problematik do të ketë me radarët po thoni apo jo? Problematik me radarët sepse kanë ardhur kundër masa nga ana e kundravajtësve, që do të thotë janë disa drita dhe profile të caktuara që bëjnë thyrjen e rrezës së radarit dhe nuk të lexohet fare targa në radar. Dhe për këtë nuk merr as gjob, as identifikohet mjeti. Policia duhet të shkojë dhe duhet të shikojë nga futen këto aparatura, mini aparatura të vogla, ku vendosen nëpër makina, nëpër mjetet të tjera dyrotake kështu me radhë, sepse do t'ju ndalin jashtë funksionet të gjitha radarat që do të vendosin. Pra do të na iki investimi kot. E qartë. Mirë, të falenderoj, Karamuço, që ishën program edhe sot, për të na dhënë një analizë të ngjarjeve të kronikës kryesisht, ku është dhe profili juaj, kënaqësi që ju kishën program. Atëherë, unë kam edhe një gjë që duhet ta përmend. Po. Unë kam pyetur sot që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit të dilte në një konferencë për shtyp dhe të kërkonte një falje të madhe publike, që në hundën e ti janë futur njerëz nga rruga të pa autorizuara në sistemet tona të sigurisë kombëtare, që kanë të bëjnë me Teamsin. Tashmë ajo është certifikuar nga laboratori më specializuar që ne kemi, ai brenda SPAK-ut. E dyta, duhet të dilte të kërkonte një falje ndaj të gjithë atyre efektive të policisë, të cilët janë larguar me dorëheqje dhe janë degdisur në vende të tjera vetëm se kallëzuan këtë krim kaq të rëndë që është kryer në brenda detorisë përgjithshme të policisë në sistemet tona të Teamsit. Unë e kam pritur me kohë që të bëjë kjo falje publike, sepse ishte shumë e rëndë, ka cënuar shumë për elementet sigurisë tanë dhe të dhënave personale të individëve dhe ato sensitive që kanë të bëjnë me hetimet, po as sot nuk e mori guximin detori përgjithshëm që ta bënte këtë falje. E pres ta bëjnë ditët në vijim. Faleminderit. Falenderoj Karamuço që ishën program, ndërkohë do të shkojmë tek një aktiviteti drejt për drejt zvendës kryeministria, njëherë është Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Balluku, po inspekton punimet për zgjerimin e terminalit në Rinas. Sigurisht ne kemi marrë gjitha masat për të mos afektuar operimet, pra për të mos krijuar problematika. Kemi pasur disa kufizime për sa i përket avionëve të cilët ulen në aeroportin ndërkombëtar Tiranës gjatë natës. Megjithatë në datë 11 e kemi përfunduar. Është kthyer në normalitet. Shumë mirë. Ndërkohë do kemi edhe dy faza tjera? Kemi dy faza tjera. Faza parë ka të bëjë me pjesën jugore, kjo punë që u bë këtej do bëhet ke pjesa jugore, dhe faza tretë është bashkimi i zgjatimit të pjesës me të gjithë pjesën. Shkëlqyer. Ndërkohë që këtu tani objektivi jonë është që faza 3 të mbaroj në verën e 2025-s. Bukur. Pra objektivi jonë është 2025-a 3200 metra. Shumë mirë. Tu është pjesa
e tekst uajt të ri, e rrugës dalse të re, e fës. Kusë është, pse është rëndësishme kjo për operime? Sepse për para se të ekziston të kjo, gjitha avionet hyrin në pisë nga një rruklise atje, që i kërkoj 20 sekonda kohë që të shkonin gati për ngritje, që i binte 2 milje kohë. Në gjatësi në ajer. Ne në aviacion, pjesën që fitojnë në tokë që në ajer. Pra, kjo infrastrukturë në rritë, në afronë avion me 2 milje. Pra, rrisë në kapacitet e aeroportit. E shërët. Në ndërkohë, që përveç pra taxiway fës, tuku jemi rruga lidhse fë, nga në tjetër kemi... Pësa mbaron rruga lidhse, kemi... Shtimin e vënd shëndrimeve. Pra, April-i do ketë 7 vënde plus, 7 këtu dhe 2 janë gjithur me godinë rezerv fikse. Ku do të vendosen ato të kategorisë E? Kategoria E do vendoset këtu. Atëherë, kategoria E është kategoria e avionëve të mëdhej, që ne deri më sot nuk e kemi pasur në Tiranë, por duke qenë se do të shtojmë pistën dhe do ta çojmë 3.2 kilometra, këtu do të akomodohen edhe fluturime transoqeanike, të cilat sigurisht do të kenë nevojë edhe për një apron, pra për një vend qëndrim që ti përgjigjet masës të këtyre avionëve. Kështu që do jenë të dizenjuar për kategorinë E. Sa pozicione kemi nga 7 plus 2, 9 në total, sa pozicione do të jenë për kategorinë E? 3. Por është lehtësisht në varësi të kërkesës që të shtohet më shumë. Pra tre kemi që në fazën e parë, tre avion të mëdhenj akomodojmë që në momentin që vend qëndrimi do jenë gati. E qartë. Në ndërkohë, kush janë planet e tjera? Më thuaj pak tek bonim kalimin nga terminali i ri, pra nga faza e tretë e terminalit në drejtim të Sky Tower të pistës. Patë një moment që po flisje për një qëndër operacionale, ku do të kemi një korelim të gjithë trupave që punojnë, pra policisë së shtetit, policisë kufitare në këtë rast, të navigimit aeror, pra alp kontrolit dhe të operimeve të aeroportit në vetvete. Si do të funksionoj kjo qëndër operacionale dhe qëfar parashikohet risisht dhe inovacion besoj apo e? Po, do më dhënë, kjo qëndër operacionale është për të parë implementohet në aeroport në Rinasit. Në këtë qëndër jetë integruar, dohet security të gjithë kamerat të cilat po përmirësohen, po kërën në versionet më të fundit. E dyta, do akomodohet menaxhimi krizave, në rastin kemi raste se në aviacion mund të ndodhë çdo gjë, dhe e treta që është innovation ka të bëjë me integrimin e të gjithë aktorëve në aeroport. Se sikur se ju e thatë, navigimi aeror, policia dhe aeroporti. Kjo do mbështetet me një sistem të ri ku të gjithë aktorët që janë vendimarës në procesin e operimit të aeroportit do kenë të njëjtën pamje dhe bashkërisht do marrin vendime për operimet. Kjo sipas studimit të aerokontrollit i lidh kapacitetit deri në 18%. Shkëlqyer. Në ndërkohë duhet thënë që tek vinim nga kantieri i terminalit në kantierin e rrugës lidhse F, kemi parë edhe shifrat të cilat janë publikuar ditët e fundit në një nga takimet e aviacionit civil ndërkombëtar, ku duket qartë që rritja e aviacionit civil në Shqipëri për sa i përket numrit pasagjerëve, numrit fluturimeve, është një rritje ekspansionale. Krahasuar me 2019-ën, kemi një rritje mbi 250%, apo jo? Dhe vazhdojnë. Në qësë një shikoj parashikimin e aerokontrolit për 7 vitet e arshëm, me sëllarisht Shqipëria, me sëllarisht pas parashikimin për në gjithmonë kemi qërë më lartë, ne shkojmë 8-10% gjdo vit rritja. Pra, për 7 vitet i bjede 7%. Sigur të ndjekim trend në parashikimin e aerokontrolit. Dhe unë jam me sigur se kështu do të ndodhë, pasi është bërë një punë shumë e mirë nga koncesionari për sjelljen në Shqipëri të kompanive të reja, pra linjave të reja, sigurisht kompanit që kanë kohë që operojnë në vëndin tonë, kanë shtuar numri në fluturimeve, para pak ditësh kam takuar edhe drejtorin e përgjithshëm të Wizz Airit, duke folur me të, nga ka thënë që planet e Wizz Airit janë që në Shqipëri baza e avion dhe të arrit 13 nga 11 që janë sot, dhe ndërko parashikohet që të ketë edhe një njësi mbajtje këtu, pra një hangar, që do t'jeti dedikuar për Wizz Airin. Këtë momente nuk kemi fluturime, kula ka marrë përsi për që të na japi akses në pistë për të bërë këtë inspektim. Si që thamë, kjo pistë është dorëzuar vetëm dje, data 11? Data 11 është vënë në operim të plotë. Është vënë në operim të plotë, nuk ka më kufizime për fluturimet e darkës, që si që thamë kanë qënë shumë të pakta, por disa kanë qënë të mëzdoshme, në ndërkohë që këtu kemi një pistë totalisht të re, të riveshur, dhe nga që
u informova unë bëhet fjalë edhe për të disa ndërhyrje përsa i përket papilajcëve, të janë dritat e pistës të cilat përdoren pikërisht për uljet vizuale, sigurisht të gjitha avionët që ulen në Rinas janë në shumicën e tyre janë avionë të cilët janë IFR, pra janë me instrumenta, por nga ana tjetër ne kemi edhe disa ulje VFR, pra ata që bëhen me shikim, me vision, por duhet thënë që përveç shrivëshjes pistës ka pasur edhe një ndërhyrje dhe përmirësim të sistemit të ndriçimit dhe të ndriçimit. Po, papit atjetër. Okej. Okay. Pista është vënë në përdorim. Rrugët lidhëse vjen në përdorim në datën 13 qershor. Okay. Pse në 13 qershor? Sepse aviacioni civil kërkon që të ti njoftosh çupër në avans. Sot, bashkë me aeroportet dhe marrë kontrolën në fazën e përgatitjes së publikimeve. Do të thotë shumë shpejt, në fund të javës tjetër, ne do publikojmë në komunitetin aviacioni ndërkombëtar gjithë infrastrukturën e re, përfshi vend qëndrimet, rrugët lidhëse, kështu që është zyrtarisht ju them që në 13 qershor aeroporti Rinë do ketë një taxiway. Ky taxiway e nxjerr direkt në fund. Pra gjitha e kohë përdorimi nuk ekziston më. Është gjithë kapaciteti fituar. Shumë e qartë. Dhe nga ana tjetër ajo pista publikime që ta sqarojmë dhe këto meqense jemi duke bër duke dhënë një leksion të aviacionit civil, ka të bëjë që të gjithë kompanitë ajrore dhe të gjithë pilotët, të cilët do ndërmarrin ulje dhe ngritjet nga Tirana, duhet jenë të informuar për një layout të ri. Është kënaqësi shumë e madhe që të shikojmë se si strategjia e qeverisë shqiptare për ngritjen e aviacionit civil në një shkallë tjetër ka filluar të implementohet dhe tashmë është materializuar. E kemi nisur këtë proces në 2019-ën kur kemi shpallur një strategji të mirë studiuar dhe vendosur mbi baza në bashkëpunim me partnerët tanë Eurocontrolin, IATA-n dhe të gjithë aktorët e tjerë ndërkombëtar. Kemi bashkëpunuar me kompanitë huaja të cilat kanë ekspertizën duke qenë se Shqipëria vinte nga një proces le të themi shumë bazik i aviacionit civil deri në vitin 2019. Sigurisht navigimi në aeror ka arritur në një nivel tjetër, sot përpunon, siç e tham, edhe duke krahasuar një vit me një tjetër, pra në 2023-shin, në këtë periudhë në Tiranë mesatarisht uleshin 92 avion në ditë, ndërkohë që sot ulen 147. Vetëm një krahasim midis 3 mujorit parë 2023 dhe 3 mujorit parë 2024. Kështu që navigimi aeror tashmë ploson të gjitha kushtet, ne jemi duke përgatitur kontrollor trafikut aeror të ri, të cilët do t'i përgjigjen kërkesës të shtuar këtu në aeroportin ndërkombëtar Tiranës, por nga ana tjetër edhe një aeroport të ri, të cilin ne kemi pjesë dhe krenaritë strategjisë tonë, pra që është aeroporti ndërkombëtar i Vlorës, i cili parashikohet sipas të gjithë kalendarit punimeve të dorëzohet në dhjetor të vitit 2024 për sa i përket volumit të punimeve dhe më pas ne do të vazhdojmë gjithë proceset e certifikimit, të gjithë proceset e operimit në shadow mode, pra në hije, siç ne e quajmë, dhe për të qenë operativ në pranverën e vitit 2025, duke e bërë Shqipërinë me dy aeroporte ndërkombëtare të cilat mund të akomodojnë të gjithë udhëtimet transoqeanike, pasi do kemi dy pista prej 3.2 kilometrash. Nga ana tjetër, sigurisht duhet thënë që ne kemi një aeroport në veri, që është aeroporti i Fuksit, një aeroport kompleks për sa i përket ulje ngritjeve, megjithatë me procedura të mirëfillta të dizenjuara dhe që atje është operuar të sigurisht gjithçka është siç duhet, por do të kemi edhe çeljen e një gare për një aeroport tjetër në jug të vendit. Kemi zgjedhur pas një konsultimi të gjerë me aktorët, por nga ana tjetër dhe me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, është zgjedhur Gjirokastra. Është zgjedhur Gjirokastra si një pikë strategjike, pasi aty nuk kemi vetëm turizmin bregdetar pra në jug, por Gjirokastra është një qytet i UNESCO-s, është një zonë e cila i jep akses turistëve që përveç të vizitojnë zonën e Gjirokastrës, ta aksesojnë Starandën vetëm me 35 minuta përmes tunelit të Kardish Delvinës. Dhe me ndërtimin e këtyre katër aeroporteve, le të themi që ne përfundojmë dhe realizojmë një strategji që kemi shkruar në vitin 2019 dhe që kur e kemi shpallur atëherë të gjithë kanë qenë skeptik. Megjithatë, tashmë unë besoj që dhe skeptikëve i kemi dhënë faktet e duhura se si ne punojmë, se si dorëzohen kantieret, se si po lulëzon aviacioni civil në këto momente dhe do shtoja diçka të rëndësishme që jam e sigurt që dhe ti Maxi ke gjëra për të shtuar. E gjithë kjo strukturë
e madhe aeroportuale, e ndërtuar nga veriu deri në jug, do të ketë nevojë për kapitalin njerëzor, që është më i rëndësishmi. Por në aviacion, ndryshe nga fushat tjera, që të ngresh një ekspert të navigimit, apo të ngresh se që janë kontrollorët e navigimit aeror, apo të ngresh... Mirë, këtu me këtë zhvillim të drejtë për drejtë në inspektimin e zgjerimit të terminalit të Rinasit, mbërim në fund të hapësirës tonë informative të KBC News.al, ndërkohë faqja jonë e internetit, gjeni detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë do të ndajemi këtu, pas një hapësire të shkurtër, vjen Sport Center me Nertan Prifti. Miru pafshim.